Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejt të botë, Telco Fiber Internet. Kujt një shok, Kosova Gaming TV. Unë jem Shuki, sot janë atë lojt dhe kru 2. E gara të rola si janë Qikjo, që kina vlujt sot, o ta unë kësha Shuki. Preke mapën, ta unë kësha strategjin. Të kina vlujt disa pigarave, kina vlujt qëto shë nga kanë mitë qëll, për mënoj qëto, qëto, edhe qëto nga kanë mitë për këtë video, edhe në video në tjetër, s'kina më gara, du të me ble lojen, se pa tjetër nuk po mujsh që tash me ble lojen përshka këtë arsyet që a muj me ndru kjerin, automatikisht për madrën, uuu, shka ma kjo kjer, okej, nice. Në video në tjetër, dishka tjetër du të me bo, edhe në ashtë ateja tëre e ku mble, une e ku mble lojen, po ju, kur pe këshu një këto video, une që du të po thom, ju me dit që, që, uff, shka koka kjeri bukura. Rrrrrn. Ajde shuki, kalzoj e vetër me dojgjin e vjetër. Ok, në top 3 po ljubka këtu me hi. Marë njëtë pare sa du. Ok. Ka dole. Uuuu, sa keq ko ka. Shumë keq ko ka kjerat ku po bësh ndeshje me kjera. Qatë pare në zorë me zonë se shumë lërë. Qëta tjetë ta shio afrona, se bona shumë gabime në filim. Mësë kisha post qash gabime, kisha doli pare. Ju, që se s'na keni po subscribe, bona një preke një ziljen me ditë që jena të bo video shdo ditë. Edhe... S'kom shka me thonë tjetër. Follow në Instagram, shuki04. Rabe shuki, edhe s'po e këti. U ta hong shakirin, pu gop ti hong shak. Qyshëm du kjeri për para, ata tjertë s'ko shonë sa mizon. Po mërë paska, mështu i shuki kur s'ko shonë sa, se ofari pasta. Okej. Qaj i pari cili jo? Qëra pet! Ta ungësha, tizën ta ungësha! Pëjup kontrolën kjeri. Shumë për ju për kontrolën kjo kjerë. Checkpointin se ku morë. Po këtheu të checkpointi, aaaaaa, kur gjo. Që kjo s'pon përqen të loja. Pitok një të nëzari. Ok, nice. Ja, ja. Po që se e prejki une, ju me njerë dhëtë më më këthy. Me që të shpici, jo ato kjera të ndullu në filim, jo kjo, jo ajo, kjo gara du të më bërë restart. Bona nervos shumë, bona du të me pushu pak. Okej, erdha shok se bona gara në restart. Se për një me, po t'i shkatroj ka nervat kur s'pe e merë checkpointin qëtu t'pi ljargit. Po për të këthem pa tjetër du të më këthy ka rruga. Jo në arsyrë që s'po mundet, po s'po do në kjo vetë me marrë checkpointin. Kjo kje rejam. S'po do në kjo vetë me marrë që shka e të fojtë shuki, jo shuki, jo shuki. Ka dole tash që të cohu. Që të cohu. Që të cohu. Qëtu e në tash problemet më të noja. Po mujtë edhe ka mali me hi. Po hajtë. Po të bërë nëherë, për një me lojë ekstrem nervos, arsyeja është që s'po përputhët me tyje. Vetëm që tash në qëtë garë, po më dalin kjerat palidhe nga për rrugë, po dalin sëret palidhe nga për rrugë, për më në kadalësu e të je, e të je, e të je. Oke, ma për shuki këshyre tash pak, e dish që u të arë një këthes, u le shpejtësin,
hast. Den auch. Ce finishi cu Haropi com Yujim Kalioni, luzerat. Bravo, Shuki. Ei, po chat gabim în una e bună, ni iar una e băi gabim. Ai murat e 3 ata, bă. Mirosti. Ok. Pse ce to pomachat, dumen drukeri pe pak. Ok, tash e com chat goran ce tu. În Chicago, asta nici ori scom cel interesant. Ok. Lung, lung, lung. Hai de cheat, ma. E, doji. Ok. Scom, e flet, și acum e mor. Vetăm ce to e acum. Ok. Pădă secundă, fi lung, gara, ne, cât vena. O scoder, tada mă spășcu, ne dei de cu veni, vetăm ce-n doia. 2 1 Shkum 3 2 1 Qetsov Shuki edhe kaloj këta njo ka njo shpejt e shpejt. Ok. Tash pak ja ku marr lojës dorën. Po menoj me bo dalavere edhe une mu shty me ta. Qaj i pari shumë turbo ka. Shpejt nalët. U shkaj ka dojin kuj për para meja. Nalu pak, nalu pak. Nice. Ta shini kuj pismranshpit. Qkjo thud kur hin nga raj njeri pismranshpit. Pop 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 pop. Shuki deri pari. 4% și lojes. Alea ka kas jemi. Ta shturbo dhe në qyk. Shumë forte ka pa. Këta njerëzi që ka po mshetite në përgune së përdi. Opa, zotnia ku ka shumë ofër sune, a. Edo këta zotni tjerë. Si, pëse s'ma dha mu që si kjeri. Nashta ma ka dhon, a, lopi dytë ku ka kjo. Ok, ku ka checkpoint, mas checkpointi po me lopa. Tu s'pa s'ka lopa, po përqindje. Nice. E t'pushot turboja dhe në qyk. Qëtu jom i pari, që s'më stanin. Një sekund jom t'u ik, një gabim, kështu t'apqiu, edhe u kry. Qe, ta është vetë munën ata me dollë t'par. Nështë gabim i ala që se më kushtoj kur gjo. Nështë ta shkuj munat më më kushtu. Uf, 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 shka ku ka zor. O t'i zotnim, shka për i thesh banderat. Okej, ta shko ka kawana e tjath për mdo këtë, ta im kohë këtina. Tu është ajo këthesa që e ku më kopë ma herët mirë. Njejt kape, njejt full turbo, full, full, full. Nice. Qëtu ajo më kaloj, qëtu porzita. Qëtu ja futja. Po jok si eri shokem. Këtu është Shuki, Shuki këtu. Qita rekordin tema ty? Me në. Në. Po jo, hold, tu rej try, qëfa dhe try. O, më ropa i pota ato mi marrë sa më lanë. Mirë, fam pak po marrive. Kushtica, kuma se në venë, okej. Po shkojmë të gara tjetër, edhe fundit për sot. Qëto e kryvëm, me gjelbert e kemi. Qëto e kemi me gjelbert. Që kjo në kamet, që kjo kamet pa kry. Këto e kemi kry, qëtash qëto e kemi. Okej, travel to, qëtu, shpet, vazhdo.
Gora e tretë për sot, a? They were racing cops instead of being chased by them. And they love going all out against us. It's good for us to be running the right side of the law. Qysho? Unless we beat them. Ah, hell. Go beat them anyway. Ajde. Ka, Lena. Bum bum. Blink. Shkum, 3 2 1. Faci da dai în fund. Ket me turbo po nisena. Ok. O mui shede kështu pak. Më dal pi rrugës. Që shka ku kanë shpejt. Shka për para për shea. Karera vogël. Viper. Ufufu, shka pas kam për para kjerat mirë. Qëta dy të zorë mi kalu. Se qpejt, ekstrem. Mështoj kur, shuk i kur, po nuk mund shukat në loj, me këshu vetëm për para. Edhe mës mu këthuj maj tjat. Lis, brave. I 4 t'ju mbul qa ty, mir. Keq. Keq mbulja. Ka dalje shuki. I këpjo civil. Pozitën e tret bare me majta. Jo, dhe dytën mu e me afru se për e shop. Por shea e. Kush du lani i pari që se so por shea. Ka dal nëjtë si piripi pa hiri. Mire, mur checkpoint një qështu. Kush është i pari? Që kjo është i treti? A i pari kush o? Nuk e di kush o i pari. A dole. Që të sou? Spishat atjer ku jën? Qëtu ungullat e kjo banderi palit. A pet po ungullat e veni njët. Po sështë e bulqme be kjo be. Shuj se i treti për e kry, paska këtu shumë rrugica këta që pëhin këta kundështarët e mi edhe për e kryn ashtut. Por nuk është kështu të therë me lujt loja, po une i treti e krya apet. Se për zdyt jom të e kalu gardin, bashkë du me për cilë ka përshkojnë. Ata përshkojnë me një rrugic pëhin edhe që ato për imbarin që anena, ase qysh është, ha, që kërë. Nësë për mërë një mërë këtojnë të mijat. Shok, qaqke për këtë video, shimi një mina nesër, e ju dua shumë, e më puqe kini. Ju dua shumë, bye bye, shimi. Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejtë në botë. Telkom Fiber Internet.